Ndalimi i përdorimit të thëngjilit në shkolla dhe në objektet e institucioneve publike dhe instalimi softverit për paraqitjen e të dhënave në kohë reale mbi ndotjen e ajrit janë disa nga veprimet që Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor i kanë ndërmarrë për reduktimin e ndotjes së ajrit. Ndotja e ajrit në kryeqytet edhe në disa komuna të tjera është një tjetër problem i madh me cilin jemi ballafaquar dhe po ballafaqohemi, është problem i trashëguar me cilin po ashtu jemi munduar të marrë përgjatë këtij mandati në kuadër të aktiviteteve tona që kemi edhe me task force-n për ajrin, po edhe si ministri kemi ndërmarrë disa veprime në këtë drejtim, siç është ndalimi i përdorimit të thëngjillit fillimisht në shkollat e Kosovës, mandej ndalimin e përdorimit të thëngjillit në objektet e institucioneve publike në Republikën e Kosovës. Ministri në detyrë Matoshi tha se prioritet kryesor ka qenë mbrojtja e burimeve ujore si dhe ndërtimi i hidrosistemeve të reja në Kosovë në mënyrë që të sigurohet uji i pishëm për të gjithë qytetarët e Kosovës. Kosova është vendi më i varfër në Evropë për nga rezervat ujore që nga përfundimi i luftës e këndej nuk kemi as edhe një rezervuar të ri të ndërtuar për rezervat ujit në Kosovë. Lumet tonë të gjithë pa asnjë përjashtim dalin shumë shpejt prej vendit tonë në vendet fqinje dhe si rezultati kësaj pozitës gjeografike që kemi Kosova ballafaqohet shpeshherë me thatësirë, me mungesë të ujit dhe mungesa ujit ju e dini më së miri se çka nuk kupton. Për këtë qëllim, bashkë me Bankën Botërore, pas një pune një vjeçare, kemi arritë me fillu, me jetësu projektin e madh në këtë fush, ndërtimin e hidrosistemit Kikremenat, i cili do t'i evitoj krizat të cilat po i kemi në sigurimin e ujit të pishëm në pjesën lindore të Kosovës. Ministri në detyrë i Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor Fatmir Matoshi përmendi edhe disa ligje të cilat janë miratuar gjatë mandatit të tij si ministër e që sipas tij kanë ndikuar në mjedis por edhe në planifikim hapësinor.